Rrjeti amortizuar, mungesa e energjisë elektrike, luhatje e tensionit janë këto problematikat me të cilat përballen prej shumë vitesh banorët e tre fshatrave në njësinë administrative të Kallmetit. Banorët e zonës tregojnë se janë pagues të rregullt e energjisë elektrike, ndaj kërkojnë investime në rrjet. Kjo është gabina e fshatit Rrabosht dhe në fakt pamjet e tregojnë mjaft qartë gjendjen në të cilën ndodhet dhe rrezikun që paraqet.